sepse unë këtu kur bëja pak praktik në spitalin e Beratit, kryesisht në spitalin rajonal, sepse dua ta përmend pak të rast, atje kur u shkoja pacientëve u thoja të lutem merrni pak frymë me mua. Po thoj se gjithë personeli mjekësor atje, çfarë po bën djali, përse shkon? Do me thënë, atje nuk e dinin që unë përse po shkoja dhe kur i hiqja maskën pacientit, sepse pacienti ishe i shtrirë, ndërkohë që kishe oksigenin, familjarët e ti kishe me maskë, të gjithë ata njërës, ato fytyra, ato vetulla cilat ishin të shtremta, shikon të personelin aty, mund të themi me vigon, mund të themi me ato veshje si astronaut, a i ishte i tmeruar dhe ishte në çdo moment për të pësuar ndo infarkt kardiak, për të pësuar ndo i miokardit, apo larkë qoft, mund të ndronte dhe jetë. Kur i vajta atje, kryesisht ishin pacient të vjetër, i thosha të lutim ishe pak maskën, merë frymë me mua afërsisht një minutë. A i merë të frymë, i mbushëshin pulmonet me frymë, familjarët më thoshin çfarë po bën djali, ai ka kohë që nuk merr frymë kështu, ndërsa pastaj vinte personeli mjekësor, djali ti do përfundosh në skaner, do infektohesh, do marrësh antibiotik, ku e di rasti pastaj që doni dhe të më përjashtonin. Kjo është çështje tjetër, po domethënë nuk në ato momente nuk kishe se si të bëj aty me personelin, kjo është kështu, burg mendor, nuk ka se si emancipohet diçka aty. Është më vërtet tragjedi kjo që ne përjetuam. Kryesisht, ne as të rastje specifik që përmendet dhe ju, ka pasur edhe për sëmundje të tjera, domethënë që kanë tentuar në atë kohë. Kjo ishte për influencën, po.